Jemi sërish në Breaking, kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente ekspertin e sigurisë Fation Softa për të diskutuar pikërisht për garën që ka shpallur Ministria e Brendshme për të zgjedhur drejtuesin e ri të policisë së shtetit. Përshëndetje zoti Softa, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, faleminderit. Tashmë është zyrtare, janë shpallur 15 kandidatët për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit. Për herë të parë bëhet një garë e tillë, pa diskutim që është shumë e diskutueshme, ka patur edhe reagime, ka konfuzitet, le të themi, paqartësi, edhe skepticizëm. Parashikoni një garë reale? Së pari, kjo është një risi që ligji i ri i ndryshimeve në policinë e shtetit, edhe pse ky ligj është ndryshuar papunësisht disa herë, është që sjell në fund një mundësi që persona të ndryshëm brenda strukturës policore që duan të përzihen nëpërmjet garës, i jepet mundësia e stimulit jo vetëm këtyre 15 personave që janë autoritetet policore, por dhe personave të tjerë të cilët hyjnë apo janë të rishtëzitarë në policinë që nëpërmjet një gare dhe një pune në rezultate mund të aspirosh për të bërë një drejtues në disa nivele. Sigurisht që si herë e parë që është që ne shikojmë një garë të tillë, tu kemi 15 persona të cilët pavarësisht nga emra, të gjithë ato kanë një CV të pasur, të bollshme dhe me aktivitete në fushën e policisë. Përsëri është ai që ju thatë skepticizmi, sepse atë që e bën skeptik është fakti i një komisioni ad hoc, i cili është përcaktuar në ligj që është zgjidhet nga ministri i Brendshëm, një nga zëvendës ministrat, sekretari i përgjithshëm i ministrisë dhe drejtuesi i agjencisë mbikëqyrjes policore. Pra tre persona, të cilët në linjë janë në varësi të ministrit të Brendshëm. Kjo e bën, po themi, opinionin skeptik për mënyrën se si do të përzgjedhet një drejtues i tillë, pra që kohë se nuk do të kishim brenda saj dhe element pavarur që mund të ishin jashtë ministrisë së Brendshme. Personat të cilët mund vinin si nga shoqëria civile, ashtu dhe nga institucionet tjera, edhe pse institucionet tjera duan të vazhdojnë kanë një vërsi politike. Por gara mbetet e tillë, kanë 15 vedhe, mbi 200 e sa faqe, CV dhe strategji, ku gjithë se cili për tyre, përveç kriterit ligjore që do të vlerësohen nga komisioni, që mund të kemi edhe për jashtime të personat të cilët nuk i plotësojnë, apo e thonë nën, e pa thonë, është kontrolli që do t'i bëhet figurës së tyre nga shërbimet të cilët janë të dedikuara për bërë këtë kontroll. Flasim SPAKU, nëse ka përgjime personat përfshirë që janë të dyshuar, që mund t'japin një informacion. Pavarësisht se është plotësuar një formular më parë. Pavarësisht nga formulari, formular kanë plotësuar gjithë edhe deputetët dhe kryetarët e bashkive që më pas kanë rezultuar me pretendent. Të përfshirë. Pra është verifikimi dhe pastaj kjo ka të bëjë me atë që themi është dokument i cili secili për tyre merr përgjegjësinë penale. Pra është verifikimi pastaj i këtij dokumenti, është shërbimi informativ dhe homolog sepse ka një interes të shtuar, po themi si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Vendet e Bashkuara Evropiane për një kryepolic i cili do të jetë një kriter kryesor. Kriteret e tyre janë 50% ka marr aftësitë menaxhuese, 10% morali, pjesa që a kanë pasur misione bamirëse, njohë si një gjuhë të huaj një nga vendet e bashkimit të Europian. Në shkuptim misione bamirëse? Pra, nësë ato kanë kryer, po themi, akte bamirësie në detyrën dhe misionën e tyre. Kjo nuk e di që një policë të kryer një mision bamirësie, apo të ketë një akt bamirësie. Sepse bamirësia, apo veprimet për bamirësi, i ndalohet një punojësi në uniformë, sepse nuk mund të përfshihet, po themi, në dhënje apo marrje, çfarë do gjëje që tjetër. Mos ndoshta bëhet fjalë për vullnetarizëm? Po vullnetarizmi është një institucion shumë i centralizuar. Dhe si e tillë qoftë me dalë në media duhet marrësh leje. Nuk mund dali kushdo për të dalë në media, sepse ka një censurim, jo vetëm të policisë, por edhe institucioneve tjera. Ne kemi parë që kush dikush drejtori një muzeu apo të një amfiteatri, i ka dalë dhe ka dhënë intervistë, është këndëzërin Amerikës, është larguar nga me status për shkak se ka dalë pa marrë leje nga institucionit. Pra, ka një censurim, po pra, themi... Pra, kjo është një kriter që s'bën sens në opinionin tuaj, zoti Softa? Dy gjëra nuk bën sens, mendoj. Sens nuk bën fakti që 10% i merë pjesa morale e figurës tyre,
sepse në moment që ti je një punojës policie i në funksion e sipër, pjesa e moralit nuk mund të diskutohet pra që fosa jenë. Në qoftë se ti nuk e ke këtë pjesë, atëherë sigurisht që ti nuk mund të jesh më pjesë e strukturës policisë shtetit. Qartë. Edhe kjo çështja e bamirësisë. Dhe çështja e bamirësisë, sepse nuk mundet të kryesh një bamirësi, e para duhet të deklarosh për çdo gjë që ti bën. Marrja dhuratës, mos dhënia dhuratave, gjitha këto janë ose në problemi ka dhuruar rrogën e ti, një familje në nevojë. Po kjo duhet ishte deklaruar, kjo mund ndodhte. Kjo për shkakun kishte, po e quajm një vlerë humane, që një person brenda saj ka. Po edhe kjo vjen në dyshim, pastaj të ngjitet kujt gjetë lekë si jeton. Gjithë presin fundin e muajit për punën në Borderon. Nuk është se kanë të ardhur nga biznesa, po të ardhur në rrugë të tjera, apo janë kursimet e jetës tyre. 15 kandidat për drejtor të përgjithshëm të policisë, disa emra shumë të njohur, të lakuar në media, janë komentuar shumë këto ditë. Sigurisht që janë hedhur edhe emrat preferencial, le të themi. Cili është ai emër që duket se ka më shumë jo shanse për të fituar, por që gëzon një lloj populariteti edhe në publik? Jo, këtu kemi dy kategori kandidatësh, një pjesë që kanë një histori të shkruar dhe të ndërtuar me punë dhe me dierës në policinë e shtetit, dhe një pjesë të cilët janë sigurisht dhe ata me kontribute, po janë në moshë më të rinjë. Dhe duhet të analizojmë fjalët ose të lexojmë midis rreshtave të deklaratës ministrit Brendshëm. Kjo thotë një gjeneratë e re. Gjeneratë e re e ka nga mosha apo e ka nga mentaliteti? Nëse e ka nga mosha, duhet të shikojmë për moshat që janë më të reja në këtë garë, që mund të jenë ndoshta në preferencat e politikave të përzgjedhës së drejtuesit të ri. Dhe këtu pastaj kemi disa drejtues të cilët kanë qenë edhe në funksionin drejtuese në nivelin e nën drejtorit përgjithshëm të drejtorit policisë së qarqeve kryesore. Dhe këtu pastaj mund të ishte ai që përbënte diferencën nëse kanë preferencë të tillë të pashkruar, por të deklaruar në mesazhe deklarate publike nga ministri i Brendshëm. Gjithsesi mbetet për të vlerësuar procesi. Pra, ju e tha dhe në fillim, kjo është një risi. Mbetet për të vlerësuar, skepticizmi mund të vijë edhe për faktin që në këtë vend ka njëri shumë fuqishëm, kjo është kryeministri, që nuk besoj se dikush që emërohet të mos jetë thirrur paraprakisht nga kryeministri i vendit. Sepse është një post delikat, është një post shumë i rëndësishëm, në fund fundit është në strategjinë e qeverisë shqiptare. Gjithsesi kemi parë ministra që e kanë mësuar në moment të fundit faktin që janë emëruar ministra. Po, ka thënë që më thëriti kryeministri, thotë, më thëriti kryeministri, thotë, dhe pas asaj u shpallë dhe u bërë. Që edhe për drejtorin, nuk ka munguar historikisht komunikimi me kryeministrin e fundit. Zoti nuk besoj se bën përshtim kjo rregull tani ai kohë më tepër ku kemi njëri shumë të fuqishëm në të gjitha institucionet që merr vendime për çdo institucion që duhet të mbrohet. Zoti Softa, ju falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe sqarimet që na dhat në lidhje me këtë proces që ka zgjuar mjaft kuriozitet jo vetëm në radhat e policisë së shtetit, por edhe te opinioni publik për shkak të risisë. Ndaj faleminderit për çdo opinion dhe detaj që ndave me ne. Kënaqësi ju uroj një fundjavë të mbarë.